Sot kemi ardhur në Sazan për të përkujtuar 22 tetorin, ditën e çlirimit të ishullit Sazanit 81 vite më përpara. Janë kuadro dhe familjarë të cilët kanë punuar dhe jetuar në këtë ishull magjik, në këtë avampost të Republikës Shqipërisë. Kujtojmë me nostalgji vitet e shërbimit që kemi bërë këtu dhe jetën e bukur familjare që kemi kaluar në vështirësi dhe në miqësi me njëri tjetrin pa ndarë, edhe sot gjithashtu. Dionisi tjetër, atë fitimtarëve të luftës së dytë botërore, ku partizanët tanë, Trima dhe gjithë populli shqiptar u bashkuan në Aleancën Atlantike për të luftuar fashizmin, neve shikojmë në këndvështrimin e fitimtarëve dhe gëzojmë ditën e çlirimit si ditën që u vendos përfundimisht që ky ishull të kaloj kombit shqiptar dhe popullit shqiptar. Lavdi dëshmorë, lavdi herojëve të luftës shqiptare.